A ki frikë të vish në Kosovë edhe pse përfundove në polici? O, Zot, qa historie ka qenë ajo rezult. Po të betohen për mua ka qenë skena më e frikshme që më ka ndodhur në jetë. Si të ndodhi më? Vija nga një mbrëmje festive në një televizion tjetër paralel me tuajnë edhe po dilim bashkë me Evin. Një makinë fillon nga përndjeki, po i bje shumë shkurt, për mua ishte shumë gjatë, ishte nata më gjatë e jetës time. Fillon nga ndjeki deri në pikën që u bë e frikshme situata, se ky tipi donë të nëzirte pistoletën, donë të ore, ku shies dhe së njoj? Jo më nje, jo së më nje, më kishtë ngatruar me të fejuarën, dhe ndërkohë unë kisha përfunduar në polici, e traumatizuar, dhe po thosha ku shesh ky tipi, se ndërkohë nuk kisha dhe në rjetet sociale as kënd që më përndishte, se të paktën kur të përndjek di kushtu, ore, dalë mos është ky person. Nuk e kisha një të tillë dhe po, më kishtë ngatruar me të fejuarën. Sigurisht ishte në një gjendje jo normale, do të thot me substanca e tjere tjere. Por e goca se ma tërgoj policia me foto, ishte shumë e bukur. Thash, okej, gjithë matë keqes. A të në gjante ty, apo... Pashi, pasi thash që ishte shumë e bukur, se ndot që po më në gjante, se do thot publiku, ja kjo me ndot që shumë e bukur. Shumë interesant. Jo, ishte dashur kalove, te kalove letë, traumatike ishte për ty? Shumë traumatike, sinqerisht arriti deri në pikën që... Nuk ka ndodhur kur diçka ndonjë problemi i tillë? Asnjëherë, asnjëherë, ishte vërtet, domethënë, këto skenat hollywoodiane që ne shohim nëpër filma, mua më kaluan kështu përpara syve. Dhe e di kush ishte e frikshmja në këtë situatë, që ky person thoshte e ka me këtë gocën. Domethënë kishte personale me mua, nuk është se kishte me mua dhe Evin për shembull, ishim taksin edhe. Thoshte ai djali e njihni, ore nuk e njohim. Edhe kështu, kur tha dhe e ka me ty, tha zbrit nga makina tani. A ti thash, ok, po s'di që asot. Ke marrë vesh kush ishte ai person më, a e din? Apo... E ka marrë vesh dhe do t'a tregojmë basit në marrë misionit, se si dijen qaj gjëndje më vje. Ok, falim dhe të emision dhe vjen më përndjek prap tani me qëllime tjera. Përshëndetje. Përshëndetje. A të ka mësysh në iherë? A më ka në rënë mua mësysh gjithmonë. Gjithmonë, do me thënë është e çuditshme se si, sahër që i flasë gjëra që i dua me shpirt, më ndodhë një gjë. Edhe kam filluar që... Të bëjmë zgjidhje, e qëjmë të një hoqë. Ti heqim mësysh. A beson ti rësur të syri? Po, si s'besojmë. A ka kap syri? Bashk me zonjat. Jo. S'ka kap asje? Jo, se unë i kam si të kalëtet. I ke vetë, të ruajnë sytë.